Dua magjike, me drita. Me drita? Po. Okej, pastaj do të ndez drita. Po, normale. Pa, më trego pak, çfarë do të bëjmë sot? Dua të bëhem pak më shumë bjonde se sa jam, pa e prekur rrënjën, normal. Po sikur ta prekim, ka gjë? Ti je shefi. Aha, po? Edhe ta do ta lë në dorën tënde. Në fund fare mjafton që ti të jesh me drita. Po, ti je magjike, kjo mjafton për mua. Do të thënë duhet të jenë shumë kurioz ta shikojmë fundin të gjithë. Edhe. Okej, nuk po jap më shumë detaje. Jo, jo. Voila. Ua. Si të duket? Më pëlqen shumë. Të pëlqen? Janë vërtet me drita. Me drita Siç si ti kërkove. kërkova, ma realizove dëshirën. Ja, me drita e bëm. Siç e kërkova. Edhe ti je number one. Shihet edhe pasqyra këtu kryesore. A jam bukur? Ua, shumë. Ja adhuroj. Faleminderit shumë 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 je njësh. Ti gëzosh. Faleminderit. Mua.